Një tjetër aksident është regjistruar paraditë në SHN-s në superstradën Lezhë-Milot, në afërsi të fshatit Ishull Lezh. Një automjet tip Golf goditi nga pas një ekskavator të bashkisë Lezh, i cili po lëvizte përgjatë superstradës. Nga aksidenti mbeti i plagosur drejtuesi i Golfit Besnik Dalliu, 31 vjeç, nga Babruja Tiranës, i cili u dërgua menjëherë në spitalin e traumës në Tiranë, nga ku më sot se ndodhet në gjendje të rëndë për jetën. Policia, e cila mbërriti menjëherë në vendin e ngjarjes, nisi hetim për aksidentin dhe nga të dhënat paraprake bëhet i ditur se shkak për përplasjen është bërë shpejtësia me të cilën po lëvizte automjeti. Ky është aksidenti i dytë që ndodh në harkun kohor të Pakorve, pasi një natë më parë thuajse në të njëjtin vend u aksidentua për vdekje një këmbësor i cili ende nuk është identifikuar.